Kam kënaqësinë të ftoj në këtë skenë kryetarin e bordit të Udi Shehu, me duartrokitje të shumta. Unë në fakt sot nuk do flas shumë për vizionin e BNA-s, po do flas për atë që unë e quaj motorin më të rëndësishëm. Atëherë, ky është një dashboard i platformës, ku unë në fakt doja të ndalesha në mentoring program. Ne do të kemi më shumë se 10 mentor, të cilët do të japin mentorim pa pagesë për të gjithë anëtarët e komunitetit tonë. Një tjetër element është Suggested Connections. Është një sistem i automatizuar me inteligjencë artificiale. Për çdo person që është pjesë e platformës tonë, një score ose disa pikë në varësi të profilit që ata kanë. Një element tjetër i platformës janë grupet, shtetet ku ata operojnë. Fokusi ne kemi tek individët. Dhe çdo individ pastaj mund të ketë profilet e kompanive të veta, të cilat mund të promovojë shërbimet, mund të promovojë klientët, mund të promovojë produkte të ndryshme, të cilat ka interes për të rritur, po themi, bashkëpunimet. Këtu janë anëtarët. Momentalisht ne kemi 140 aplikime. Personat që do të futen në këtë komunitet duhet të kenë minimalisht një produkt të verifikuar ose një shërbim të tillë. Në seksionin e eventeve ne do të zhvillojmë eventin ton të parë, ku do të zhvillojmë një event online për të lidhur 15 kompani shqiptare me 15 kompani skoceze. Jemi duke punuar për mobile app. Unë do doja fillimisht të falenderoja të gjithëve ju dhe ju uroj sa më shumë suksese në rrugëtimet tuaja dhe në kompanitë tuaja.